Teksa ndoqëm një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të aktualitetit nga vendi dhe rajoni, siç ja kanë bërë me dje, në studio kam mbritur gazetari Blendi Fevziu, me mbrëma zoti Fevziu. Faleminderit që pranuat ftesën, kam këmbgulur sepse dita e sotme ka patur shumë zhvillime aktualiteti, të cilat në një mënyrë ose në një tjetër ngjajnë se kanë edhe afrit qëllimshme. I referohem dhe ngjarjes ndodhur në Maqedoni. Nuk e di sa jeni informuar lidhur me atë që ka ndodhur midis të rinjve dhe me hetimet e ngjarjes. Që mbrëm, pothuajse fare pak më pas në kohë reale, nga një postim i rastësishëm në Twitter, pas ju referova pothuajse të gjithë sajteve, webeve që sjellin lajme nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, i gjeta vetëm pak kohë më vonë lajmin më të plot në webin e Alsat Maqedonisë, në pjesën në internet, ishe shokuese, ishe shumë befasuese. Sot gjatë ditës jam munduar të mësoj diçka më shumë që lidhet jo vetëm me referimin në lajme, po edhe me disa kontakte që kam tentuar të kem me përfaqësues të mediave ose njerëz politik në Maqedoni. Dini diçka më shumë nga ajo që është publikuar në media? Problemi është që pothuajse as gazetarët, as njerëzit politik nuk është se din diçka më shumë se sa ajo që ka ndodhur në media. Diçka më shumë që mësova bëhet fjalë për një incident që ka ndodhur midis dy ndalesave të autobusit, rrethanat janë disi të paqarta për arsye se ata që bëhet i quajnë tani fjalën tepist, po përdorin një fjalë që ndoshta prap është në konotacion të butë. Kanë hyrë, kanë ushtruar dhunën, kanë dalë. Numri është shumë kaotik, ka njerëz që i bëjnë 10, ka njerëz që i bëjnë 15, ka njerëz që ju referojnë si 20 veta të maskuar dhe të armatosur, pra i një kuadër të një lloj kaosi. Po gjithmonë nëse ju referohesh lajmeve, edhe konferenca e shtypit e ministres së brendshme të Maqedonisë, po ashtu, pothuajse nuk dha asnjë lloj informacioni, po kjo nuk ka ndonjë detajet, padyshim që janë pjesa më interesante e lajmit, por nuk janë thelbi i lajmit. Thelbi i lajmit është fakti që sot në Republikën e Maqedonisë, që supozohet të jetë një republikë multietnike, pra nuk është më një shtet i maqedonësve që nga marrëveshja e Ohrit në 2001, situata po shkallëzon drejt një dhune e cila ishte paralajmëruar me ngjarjet e Gostivarit, ishte paralajmëruar me ngjarjet e disa ditëve më parë. Madje ka pasur reagime edhe pas ngjarje, incidentet. Ka pasur disa incidente Çajir në lagjen Çarshin, nëse gaboj të Shkupit, Çajir, në të cilën ka pasur një incident me shtetet Maqedonës, por është ende e paqartë dhe është krejt normale që do ketë reagime të tilla. Po ju them një gjë, mbrëm vonë, mbasi lajmi u bë publik dhe filloi të fluturonte fal më shumë rrjeteve sociale se sa agjensive të lajmeve dhe po quaj webeve që merren me lajme, diskutimet në blogje ishin tejet agresive. Natyrisht që blogjet nuk duhet i marrësh gjithmonë të mirë qëna, sepse nuk shprehin, por reagimin në blogje dhe situata dhe tensionimi ishte një tensionimi normal kur ka konflikte të tilla etnike. Në gjykimin tim, qeveria e sotme e Maqedonisë përmes një qëndrimi nacionalist të tejskajshëm që është manifestuar si në raport me problemin e emrit, si në raport me forcat, nisur dhe nga një vetë sigurie e kryeministit Gruevski, i cili ndihet i sigurt në mbështetjen që ka midis maqedonasve, po stimulon një frymë nacionaliste e cila në shumë momente mund të degradojë një frymë raciste. Dhe kjo do ishte fatale për Maqedoninë. Do ishte fatale sepse Maqedonia është një shtet që jetohet nga maqedonasit, shqiptarët dhe minoritetet tjera. Raporti etnik i shqiptarëve dhe maqedonësve nuk është kaq inferior, pra nuk bëhet fjalë për përmbysje shumë të mëdha, bëhet fjalë për një komunitet shqiptar i cili në gjykimin tim shkon deri në 30% popullsisë së Maqedonisë, dhe po të mendosh që komuniteti slav është i përzier me serbëve, maqedonësve e tjerëve, nuk, domethënë numri i shqiptarëve është i konsiderueshëm dhe maqedonasit janë të detyruar të jetojnë në një republikë Maqedonisë bashkë me shqiptarët. Nëse ata mendojnë që nuk mund të jetojnë me shqiptarët, atëherë duhet të kalkulojnë dhe duhet të bëjnë llogarinë që ky shtet nuk mund të ekzistojë. Problemi është që Maqedonia ka edhe çështjen e emrit me Greqinë, e cila e lë jashtë NATO-s, ka momente të ngecjes së integrimit, sepse siç dihet e ka marrë statusin shumë herët, vite më parë, po ende nuk ka një ecuri për hapjen e negociatave. Çka do të thotë që ky problem mund të ushtohet atyre aktualëve që ka Maqedonia, vështirëson edhe raportin le temi të faktorit shqiptar brenda rajonit në raport me procesin e integrimit. Në gjykimin tim Maqedonia ka zgjedhur të ndjekë këtë rrugë. Kjo është politika e kryeministit Gruevski, është një politikë që e nxjerr fituese brenda raporteve elektorale në Maqedoni, në avantazh me tjerë. Natyrisht në gjykimin tim është një politikë dritë shkurtër dhe pa sens, por kjo është një zgjedhje e Gruevskit. Ajo që unë do doja ta
ta kuptoja pak më mirë, është politika e partive ose linja politike e partive shqiptare të Maqedonisë, të cilat në këtë moment, njëra prej tyre të paktën, Bashkimi Demokratik për Integrim, është paterica kryesore mbi të cilën mbështetet qeveria e Nikola Gruevskit për të qëndruar në këmbë. Dhe ajo që mbetet për të qartësuar dhe për të kthjelluar më mirë është nëse qeveria e Nikola Gruevskit është frymëzuese dhe mbështetëse e drejt për drejtë apo indirekte e këtyre gjesteve, apo këto janë incidente që në një frym të caktuar, ndoshta të gabuar, inspirohen nga qarqe që gjithmonë ekstremistësh që ekzistojnë në çdo shtet. Pra në rast se qeveria e Maqedonisë përmes një analize dhe fakteve përkuptohet që qeveria e Maqedonisë dhe kryeministri Nikola Gruevski janë pas direkt apo indirekt këtyre incidenteve, duke tentuar të nxisin frymën e një lloj nacionalizmi maqedonas që në gjykimin tim ka qenë problematik dhe tradicionalisht dhe historikisht në Ballkan, po i shkoj një të shkuar edhe më të largët, kjo do ishte fatale në gjykimin tim për vetë Gruevskin, por padyshim dhe për Maqedoninë. Dhe mendoj, ky është mendimi imi, por nuk mendoj që partitë politike shqiptare mund vijojnë të qëndrojnë si paterica në duart e një kryeministri i cili frymëzon gjeste të tilla. Patjetër, edhe në projektin Shkup 2014 ai ka parathënë vizionin e tij për të ardhmen. Kjo është një çështje e identitetit maqedonasve, zakonisht vendet që nuk kanë identitet tentojnë ta krijojnë atë. Ky është një problem që shqiptarët si ka shqetësuar kurrë, sepse nuk kanë vuajtur nga problemi i identitetit. Ajo që shqiptarët kanë drejt të kërkojnë sot dhe është ideja nëse maqedonasit duan apo nuk duan të jetojnë në një shtet me shqiptarët. Nëse shkojmë në analizën time, unë kam një analizë që më të hershme, e kam ndjekur zhvillimet në Maqedoni që prej fillimeve, sidomos gjatë viteve 2001 ku kam qenë atje në atë kohë, në gjykimin tim bashkëjetesa midis maqedonisë dhe shqiptarëve është artificiale. Shqiptarët jetojnë në një komunitet dhe në një territor relativisht etnik që jetohet më vete pa shqetësimet e tyre. Unë kam thënë disa herë tjera, mund të udhëtosh sot nga Hani Elezit, që është kufiri që ndan Maqedoninë me Kosovën, deri në qafën e Thanës që ndan kufirin e Maqedonisë me Shqipërinë, krejtësisht në troje shqiptare, ku në dy anë të udhës mund të shohësh të varur flamuj shqiptar, mund të ndalosh dhe të takosh njerëz që të pyesin për Sali Berishën, Hashim Thaqin, Edi Ramën, por nuk kam dëgjuar asnjërin që të flasë as për Gruevskin dhe as për ndonjë prej liderëve maqedonas. Shqetësimet e tyre, jeta e tyre, si thua, konstrukti kulturor dhe shpirtëror është krejtësisht i zhvendosur në këtë drejtim. Gjithsesi, kemi një elitë që tenton të ndërtojë një shtet integruar që po dëshmohet, dhe është fatkeqësisht po dëshmohet, që nuk po funksionon. Ose qeveria e zotit Gruevskit duhet ndërhyjë në mënyrë të menjëhershme, të marrë masa për të dëshmuar që këto janë incidente që ndodhin në vende të tilla, nëse nuk ka gishve dhe nuk është frymëzim. Në të kundërt, rrezikon që një prishje koalicionit mundshëm në Maqedoni ta çojë vendin zgjedhjet parakoshme, që është edhe loja më e preferuar e Nikola Gruevskit, i cili e mban dhe rimban popularitetin e tij fal zgjedhjeve parakoshme dhe mentalitetit të një kryeministri të rrethuar nga armiq, grekët, shqiptarët, bullgarët edhe gjithë tjerët, që është në gjykimin tim një filozofi e ngjashme me atë që vendet e Europës ishlindore jetuan gjatë viteve të komunizmit dhe që rezultoi një katastrofë me përmasa tej tyre. Pra, një katastrofë që morin qafi jo vetëm këto popull dhe këto vende, po dhe më gjerë. Ndërkohë, teksa kuptohet në Maqedoni, bllokimi i statusit i ecjes përpara me integrimin për shkak të këtyre konflikteve ndëretnike nuk gjen dot një... Bllokimi i statusit, problemi i integrimit të Maqedonisë janë probleme që i takojnë, nuk janë probleme që i takojnë përditshmërisë qytetarëve. Përditshmëria e qytetarëve, rezultati sot më shumë më dramatik. Sot partitë politike shqiptare janë mbledhur, paktën sipas njoftimit, në mbledhje urgjente, edhe PDSH-ja në Tetov. Janë mbledhur në mbledhje urgjente dhe partitë e tjera më minore janë mbledhur në mbledhje urgjente. Reagimet e liderëve kanë qenë pak të stepura për arsye se çdo deklarat tani konton. Problemi është që integrimi, gjitha këto janë probleme që i takojnë shtetit Maqedonisë. Do të integrohet as do të integrohet. Do mbaj më shumë një statujë hipotetike të Aleksandrit të Madh në qendër të Shkupit apo integrimin në Europë bashkuar. Por bashkëjetesa e maqedonasve që përbëjnë mazhorancën me shqiptarët dhe etnitë e tjera nuk është çështje dëshire, është detyrim. Sepse mund duash të integrohesh, mund duash të jetosh i izoluar në ishullin tënd, por nuk mund të duash të jetosh i vetëm pa shqiptarët, sepse kjo do të çonte në një përplasje etnike nga e cila, vjen keq që duhet ta përmend, nga e cila maqedonasit dolën siç ata e mbajnë mend në pranverën e vitit 2001. Dhe kjo nuk është mirë të rikthehemi tani kësaj historie, nuk është mirë të rikthehemi një momenti kur pati në gjykimin tim Maqedonia duhet të funksionojë si shtet, por nëse maqedonët nuk e kanë kuptuar që e para nuk mund të jetojnë dot vetëm, dhe e dyta as me forcë nuk mund
të dominojnë një popullat tjetër, sepse gjithë ushtria maqedonase u shkërmoj brenda 14 ditësh përpara disa vullnetarëve me një grupimi të organizuar të vullnetarëve shqiptar. Unë kam qenë Tetov, kam qenë në periferinë e Shkupit gjithë kohës që zhvilloheshin luftimet në Haraçin, kështu që po më duket e gjitha kjo një histori banale. Problemi është që çështjet duhen kapur sa nuk kanë agravuar më shumë. Në momentin që situata mund të rëndohet, në momentin që tensioni kthehet, në momentin që kthehet në psikozën e një lufte ndëretnike, atëherë çdo mas është e pamjaftueshme. Po bëja pak më parë analogjinë, ndërsa kuptohet kjo gjë me Maqedoninë, ngjan krejt e pakuptueshme se si për arsye të konfliktit të brendshëm edhe Shqipëria mund të ketë një bllokim të statusit. Kjo është analogjia që po bëja në këtë moment dhe ku pra faktori shqiptar është ai që vuan. Edhe këto përplasje të forta, këto tensione të jashtëzakonshme në politikën shqiptare që mbajnë statusin larg, i cili për Shqipërinë ndryshe nga Maqedonia mbetet i rëndësishëm. Unë kam gjykimin tim që në problemi i Shqipërisë nuk është kaq shqetësues, ky është një problem i Bashkimit Evropian, i Komisionit Evropian, më shumë se sa i Yni. Kam pas gjithmonë këtë bindje, para një statusi i Shqipërisë do gjykohet në vjesht. Do ketë një raport vlerësimin maj dhe do gjykohet në vjesht. Po kjo nuk mundon që politika të flasë për dështime, Unë nuk mendoj që debati politik në Shqipëri, qoftë edhe i tensionuar, përqaset me debatin etnik në Maqedoni apo me problemet që ka Serbia. Unë gjykoj, por ky është mendim krejtësisht personal, që Komisioni Evropian aplikon doppio standarde dyfishta, raport me Shqipërinë dhe raport me vendet e tjera si Maqedonia, Malizi apo Serbia, kërkisoni paragjykim, ndoshta edhe një ndjenjë fajësie të disa vende europiane për arsye të bombardimeve të vitit 1999, ashtu si me vizat, po tentojnë të krijojnë dy shpejtësi të ndryshme të integrimit të këtyre vendeve, që do tentojnë të integrojnë fillimisht Serbinë, Maqedoninë dhe Malizinë, pas Shqipërinë, Bosnjën dhe Kosovën, që mund të jetë edhe një paragjykim fetar, beskemi se mos ta themi këtë, po i referohem një incidentit datës 21 dhjetor, që është raportuar dhe nga shtypi i Kosovës në vitin 2011, kur grupi i gjelbërve në Parlamentin Evropian bëri një deklaratë mirëfillt në të cilën i referoi faktit që Komisioni Evropian kishte një raport skandaloz për gjendjen e korrupsionit dhe drejtësisë në Serbi dhe i kishte paraqitur një rekomandim të ndryshëm Parlamentit Evropian. Pra ishte një vullnet politik për ta përfshirë Serbinë brenda vetes përpara Shqipërisë. Kjo është çështje e tyre. Unë mendoj që Shqipëria ka detyrim të kryejë të gjitha rekomandimet që janë vënë aty, natyrisht që përgjegjësia opozita ka pjesën e saj të përgjegjësisë, po unë nuk gjykoj që një vend gjykohet nga opozita. Një opozitë mund mos dojë të integrohet, mund mos marrë kurrë pushtetin, mund të qëndroj shumë vite në opozitë. Ç'do të thënë kjo që bëhet? Që shqiptarët kanë votuar një herë për një mazhorancë. Ti do gjykosh performancën e kësaj mazhorance. Është e saktë apo nuk është e saktë? Funksionon apo nuk funksionon? I kryen apo nuk i kryen kësaj detyrimet? Ç'do të thënë kjo që një mazhorancë duhet bindë opozitën për tyre dhe krijimi i këtij precedenti. Kartat e integrimit janë përdorur në gjithë fushatat elektorale. Kartat e integrimit janë përdorur në gjithë fushatat. Absolutisht njerë nuk besoj shqiptarët kanë votuar në njerë se mori apo s'mori status. Jo, integrimin kur thash kisha fjalën liberalizimin e vizave. Integrimi është një nocion shumë abstrakt për pjesën më të madhe të pjesës shqiptare. U bë konkret me liberalizimin. U bë konkret vetëm me liberalizimin e vizave dhe ishte pjesa më e prekshme e integrimit. Pjesët e tjera janë procedurë politike, nuk janë politikë elektorale. Ndërkohë, folët ju për retorikën e ashpër, për tensionin, debatet e forta, debatet të cilat janë ndezur tashmë edhe me një faktor të ri hyrë në betejën midis majorancës dhe opozitës. Bëj fjalë për presidentin e Republikës Bamir Topi. Ju sot keni bërë një editorial në të përditshme në Mapo, ku e keni Panorama, më falni, ku e keni krahasuar gjuhën e përdorur nga zoti Bamir Topi, jo atë të një presidenti, po tipik të një njeriu politik në fushat elektorale. Jo, kisha një synim tjetër, ndodhi mbasi e kisha editorialin mbasi pash lexova 2-3 ditë gjithë shtypin, dhe problemi i shtypit është që pjesa më e madhe e komentatorëve janë partiprin, kuptimi që me dal lajmi, një pjesë renditen me këtë, një pjesë renditen me tjetrin dhe i bëjnë kryesisht analizat nisur me këtë fakt. Dhe unë nisa nga një fakt pak më paraardhës, që i takon 17 shkurtit të vitit 2000, të këtij vitit 2012, kur pati një incident ngjashëm. Presidenti mohoi që kishte marrë një ftesë për të marrë pjesë në inaugurimin e selisë ambasadës së Kosovës, më pas raportoi që e kishte marrë këtë me telefon dhe jo me shkrim, ose u lat kuptohet kjo nga referimet që ju bën shtypit në shtyp zyrës presidentit. Më pas u pranua kur ambasada e Kosovës kishte fletën, ku ishte firmosur nga presidenca për të tërhequr ftesën, pranoi që kishte marrë ftesë, po ishte me grip. E njëti stereotip u përdor në Lezhë, po në Lezhë shtypi nuk u mor më ta investigonte Altel. Unë pada një kontakt me kryetarin e Bashkisë Lezhës, ai më vuri në dispozicion gjithë dokumentacionin, që do thotë në të njëjtën situatë identike, në datën 20 shkurt, Bashkia e Lezhës për të kryer një aktivitet që e nderon këtë bashki dhe dej tepër masave të saj ishte drejtuar
presidentit, kryeministrit, kryetares kuvendit, disa kryebashkiakëve, Republikës Kosovës, Republikës Maqedonisë, që të dërgonin përfaqësues të tyre në festimet e Besëdidhjes Lezhës. Mbas kësaj letre, që mbante numrin 668 dhe datës 20 shkurt, kryetari i Bashkisë Lezhës deri në datën 2 mars, një ditë përpara festimeve, kishte pritur dhe deri në datën 1 mars kishte pritur që të merrte një përgjigje, një konfirmim. Nuk kishte marrë një konfirmim dhe në këtë moment kishte lançuar atë që mund të quhet protokolli, sepse gjithmonë ka i protokoll. Erdhi një reagim nga presidenti, Bashkia e Lezhës, edhe që tha që ky është problemi i protokollit të shtetit, u sqarua që protokolli i shtetit nuk ndërhyn këto raste dhe gjithmonë protokolli i shtetit ndërhyn aty ku organizon shteti, jo ku organizojnë tjerët, që do thotë nëse ne organizojmë një ceremoni në televizionin Klan, nuk na cakton protokolli i shtetit kush do vi dhe kush do flasë. Protokolli i shtetit mund di derën nga do hy dhe nga do dali. Kur unë kam organizuar pritjet për librin tim këtë apo të parën apo të tjerë, kam bërë një ftesë në bazë një protokolli që e kam unë personal, jo protokolli i shtetit, dhe protokolli i shtetit nuk im fare. Dhe në momentin që doli që ishte Bashkia e Lezhës publikoi ftesat që kishte bërë, nuk pati asnjë përgjigje nga presidenca, nuk pati asnjë letër, vetëm që presidenca dëshmonte që ishte kthyer përgjigje pozitive për të marrë pjesë. Tani nuk mund të mbash fjalim nëse nuk e konfirmuar pjesëmarrjen. Dhe unë gjykoj, ky është mendimi im personal, që kjo është një lëvizje politike. Natyrisht zoti Topi ka drejtën e tij të angazhohet politikisht, ka drejtën e tij të krijojë një parti në momentin që do të ndërpres funksionet e presidentit të Republikës, të përfshihet në politikë, të bëjë gjithçka të mundur për të nxjerrë në opozitë të djathtën sipas misionit që ai mendon që do të marrë, por për këtë duhet në radhë parë të ndërpres funksionet e presidentit të Republikës. Presidenti i Republikës është një gjë shumë serioze. Presidenti i Republikës është një nga jo vetëm shtetari më i lartë, por duhet të jetë dhe shtetari më i respektuar si institucion flas i këtij vendi. Askush nuk mund të mohojë Presidentin e Republikës, askush nuk mund t'i thotë jo, nuk do flasësh Presidentit e Republikës. Presidenti i Republikës njëherë duhet të jetë serioz. Mund flisja aty për një telefonat që i ka pasur me ambasador, por po i referohem akoma më shumë asaj që WikiLeaks publikoi kur jankoi ambasadorit Withers, që unë nuk e kthej dot mbrapsht ligjin e ilustracionit se do vinë të mgodasin me gur dritarët. Një president merr vendimin bazë të përputhshmërisë me kushtetutën dhe të besimit që kjo është diçka pozitive, pra diçka e ligjshme ose jo e ligjshme. Nuk mund ta marrë këtë në bazë njerëzve që vinë poshtë dritares me lule. Fakti që është ndruar në një target preferuar të majorancës. Jo, kjo s'ka të bëj fare, ky është problemi, mund ta sulmoj dikush, ta mbroj dikush tjetër, presidenti referohet kushtetutës. Nuk i referohet as dashurisë dhe as armiqësisë majorancës, as dashurisë dhe as armiqësisë të opozitës. Presidenti i qëndron kushtetutës dhe kryen funksionet e tij kushtetuese. Qofse presidenti do të kryejë fushat elektorale, duhet bëj minimalisht atë që bëri aleati i tij më i afërt, zoti Kreshnik Spahiu, i cili dorëzoi mandatin e Këshillit të Lartë Drejtësisë dhe është përfshirë në politikë me bindjen, me besimin dhe me shpresën që do të jetë një forcë politike e suksesshme. Është legjitime, është e drejtë, është një zgjedhje e tij. Zoti Topi, nëse do të merret me politikë, nëse do ta kthej presidencën në një institucion të tillë, mund të largohet që tani 6 muaj përpara dhe të merret me politikë aktive. Në të kundërt, duhet të ruaj pozicionin e presidentit të Republikës deri në korrik dhe të merret mbas korrikut. Por nuk mund ta përfshijë presidencën në incidente të tilla sepse është turp në një aktivitet ku ka marrë pjesë Kosova, Maqedonia, Shqipëria, të fillojë dhe të përfundojmë në një shernaj nëse presidenti do fliste do fliste. Dhe kjo mbahet më shumë se sa vetë festimi, kjo mbahet më shumë se sa simbolika e 2 marsit tillë. Dhe po them edhe një herë, nëse presidenti nxjerr një letër të vetme që i ka konfirmuar pjesëmarrjen Bashkisë Lezhës dhe i kërkon pra fjalën dhe Bashkia e Lezhës do të jo, unë i tërheq të gjitha këto, i kërkoj falje presidentit dhe e kthejmë atë që mund të quhet targeting nga Bashkia e Lezhës. Po është e kundërta. Bashkia e Lezhës ka publikuar letrat, ftesën dhe nuk ka marrë asnjë përgjigje. Kjo mund të jetë në stilin e përgjithshëm, kam bërë edhe në disa raste të fundit që presidenti thotë as po as jo, kjo nuk është normale, ka një protokoll, ka një strukturë. Pra ajo që po them është që presidenti është një institucion shumë i rëndësishëm, me presidentin as mund të tallesh, as nuk mund ta përdorësh, qoftë edhe 6 muaj, qoftë edhe 4 muaj, qoftë edhe 3 muaj. Presidenti i Republikës së Shqipërisë duhet të kryejë funksionin e tij deri në ditën e fundit, deri në 20-21 korrik të vitit 2012. Dhe për sa kohë ka këtë detyrim, duhet sillet si president i Republikës. Është shumë e thjeshtë. 4 muaj nuk bëjnë asgjë. Jep dorëheqjen, e fut në një proces që do bëhet në maj apo në 16 maj më duket fillon, apo 20 maj. Mund të filloj në datën 20 mars, pra le të filloj 2 muaj para procesi për zgjedhjen e presidentit. Do kemi një president 4 muaj para, zoti Topi do fitoj 4 muaj fushat më shumë. Por fitojmë le të jap dorëheqjen. E bëri zoti Spahiu. Nuk priti përfundimin e mandatit të tij në vjeshtën e vitit 2012, dha dorëheqjen dhe deklaroi që do t'i kushtohet politikës. Është shumë e ndershme,
je dakord si dakord me platformën politike zoti Spahiu, është çështje tjetër. Ai drejtohet elektoratit ti, mbështetësve ti, por ka bërë një gest politik. Zoti Topi duhet veproj o në mënyrë të njëjtë, ose duhet ruaj postin e presidentit të Republikës dhe të lërë mbështetësit e tij të flasin politikisht. Zoti Fevziu, kemi mbritur në limitet e kohës, mua po më hyn edhe ora për në transmetimin tjetër, po kujtohem që ju për një orë do të jeni vetë në transmetim vetëm temën, një fjali se nuk kam më kohë. Gratë dhe politika. Sikur ta dija. Zoti Fevziu, nuk ma uruat 8 marsin sot, po përfitoj nga rastit, ju lejoj të më uroni 8 marsin. Jam i sigurt që keni marrë aq shumë urime dhe e pash që e keni nisur që pak dhirë përdorën shprehjen me ambasadorin e Komisionit Evropian, kështu që kur nis festa me kaq shumë gra, një burr në darkë besoj se bën një diferencë. Gjithsesi gëzuar. Zoti Fevziu, faleminderit. Ju falenderoj që ishit në studio dhe komentuam aktualitetin e ditës. Nderuar teleshikues, me Blendi Fevziu ne kemi mbyllur këtë hapësirë informative, rikthehemi pas pak minutash në studio edhe ne me një hapësirë dedikuar 8 marsit në mënyrën tonë.